ish zemër dhe e dashur për ty dhe një diçka tjetër. Shteti shqiptar ka pasur dhe administrata tatimore ka pasur kërkesë nga prokuroria e Tiranës që në vitin 2019 dhe ka patur informacion me listë të caktuar kompanish të cilat kanë kryer evazion dhe të cilat janë dënuar me vendim formës prerë në maj të 2021-shit dhe nuk kemi asnjë veprim. Po kanë hapur një kontroll gjatë fasad, po do flasim shumë gjatë javës tjetër. Pra ka dhe vendime të formës së prerë që në fillim të vitit 2021, cilat janë nënshkaluar totalisht. Patjetër, sepse çfarë ndodh? Do dalim sepse ne akoma po i studiojmë materialet se s'duam të akuzojmë askënd. Nuk jemi këtu as për të bërë gjoba, as për të bërë siç bëjnë shumica, ai bëjmë ca gjoba këthe, bëjmë ca gjoba, nuk kemi lulin, ha. Po do dalim në mënyrë të përgjeshme, po shohim dokumentacionin, të cilin më pas do ja çojmë SPAK-ut të gjitin. Nëse SPAK-u s'ka pas mundësi ti shohë, ne do i krijojmë mundësinë me ekspertizën tonë, ai sa kemi mundësinë. Do ja çojmë të gati SPAK-ut. Administrata tatimore nuk ka vepruar, dashur. Nuk ka vepruar, pra duke dhe turbi më i madh është kontrata që firmos më pas Erion Veliaj, që ne i paguajmë para akti zotris, se sipas planit biznesit, të deklaruar dhe të vulosur bashkalidhur kontratës të se u bradhon si bum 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 si Edi Rama. Sipas asaj kontratës që ka firmosur dhe është e publikuar dhe biznes plani i bashkalidhur kontratës, është ka vetëm 3 të ardhura inceneratori i Tiranës. 29 euroshin? Po. Shitjen e skrapit? Shitje skrapit. Dhe përfitimin nga energjia, shitje energjisë. Do ta fitonte, do të kishte të ardhur nga energjia që vitin e dytë. Jemi në vit 2018 kontrata, jemi në 2022-shin, po bëhet viti i 5 që ata marrin para. Dhe në gjithë të situatë ku energji nuk ka, ai zotria i bie që me paratë që na ka marrë ne, i fut dy kontratë me Erion Velin, se i duhen bashkisë Vivërdall të mbledhë specat dhe majdanozin e fukarejve. Dhe këto makina, në kompanias nuk i ka. I merr me qirat e Blendi Gonxha, te bashkëshorti jam saktë Blendi Gonxhës, kompania Albarend dhe janë diku ne kemi kontratë. Dhe janë marrë për llogaritë të Bashkisë Tiranës. Po, i përdor ka 2 vjet që në prill të 2020-s, që i përdor Bashkia Tiranës to makina.